7 në aksin nacional Gjirokastë të Pelen, në vendin e quajtur Ura e Kardiqit. Para 30 minutash ka ndodhur një aksident me pasoj vdekje, ku ka ngelur i pajet Klajdin Gjelina, 35 vjeç nga Gjirokastra, dhe i lënduar i atiti, të dy të cilët udhëtonin së bashku ose qarkullonin me zetorin që ki. Dhe me njerë, zetori i cili vinte nga krahu lindor, pra, i aksit nacional, vinte nga krahu lindor, i ka prerë rrugën automjetit tip Volkswagen me targa të Kavajës 8504A. Për pasoj ka ngelur, pra, zetori është përmbysur dhe ka gjetur vdekjen e me njerëshme, njeri prej personave që gjendeshin zetor, Klajdin Gjelina, 35 vjeç, dhe i lënduar Selin Gjelina, i ati i ti. Nëse më lejoni me... Po, atë do ju thoja. Atë do ju thoja që të shkoj më afër ngjarjes, që të shikoni se çfarë ka ndodhur realisht, në fakt. Ky është automjeti me cilën është automjeti ka qenë në udhën e tij sipas të paktën dhe sipas hulumtimeve të grupit të timor. Në grupin e timor, siç po shikohet, ka ardhur vet prokurori i Gjirokastës, zoti Arben Pasho. Këto janë pasojat që ka lënë përplasja. Automjeti është përplasur me zetorin. Siç po shikoni, këtu jemi në grupin, në vendin e ngjarjes. Policia ende ndodhet dhe grupi i timon ndodhet, ka edhe gjurmë gjaku. Ky është zetori. Nuk besoj të paktën sipas grupit i timon, automjeti nuk ka qenë me shpejtësi, po kanë qenë deri në kufit e 70-80 km në orë. Gjithsesi duhet ishte me 60 km në orë, por kjo varet nga hulumtimi im tesh me grupit të timorit, cili do të merret me të gjithë analizimin e situatës në vendngjarje. Siç po shikoni, pra, është në gjendje, ka shkuar drejt e në reanimacion, ku po i jepet ndihma e parë. Këtu janë dhe gjurëmët që kanë lënë pas përplasja, ka një bombël gazi të vogël, oriz, me se shikohet, një qese orizi, ju e po e shikoni, i laq, ndoshta i ka pasur vetë automjeti që... Jo, është ere par në fakt që ndodhë kjo ngjarje. Nuk ka ndodhur ndonjëherë të paktën që një mjet që shërben, mjet i bujësis, të hyjë të paktën në rrugë nacionale dhe edhe që të betë shkakje një aksident. Gjithsesi do tjetë grupi e timori cili... Aksi rrugor është aks i cili rrihet shumë, sepse është një aks me të cilat, një aks që po frekuentohet shumë dhe ku shkon nga, është një aksi që është pjesë aksit nacional veri jug. Këtu është drejtori i policisë, siç po e shikoni, dhe nën drejtori i policisë dhe prokurori i Gjirokastrës është Alfred Fekë, Koço Dafa, drejtori i policisë i Gjirokastrës. Pa mundur, faktit, kemi një informacion nga...
Sì. Si që po shikoj ta zëtori kardu në krahun lindor të, rrugës nacionale Gjiro Kastër Tepelen. I ka ndërprer rrugën si që po shikoj të pak nga gjurëmë që po shikojmë ka ndërprer rrugën tu gjaketa e viktimës. Jo gjaketa. Gjupi i viktimës ku është dhe provë, u shërben dhe provë nga ana e grupit hetimor. Kemi një thes këtu që ndoshta është i mbushur me miell, misri, miell misri. E ka pasur vet zetori. Ka dhe një instrument këtu, ndodhet edhe një instrument. Avancuar dhe është brenda territorit të vendit të ngjarjes. Ndoshta neve kemi avancuar më tepër se ç'duhet, por që gjithsesi puna na lejon që të vazhdojmë edhe të raportojmë në mënyrë shumë koherente dhe le të themi në shërbim të zbulimit të vërtet të pasojave dhe shkaqeve të kësaj ngjarje. Ndodhur gjatë të harkut kohor prej 24 muajsh.